me demonstrimin e teknikës punimit grafikës nga pikturë. Autori i këtyre veprave që dikush i krahason me ato të Picassos nuk jeton më. Gjelor Gjo ka ndroj jetë të djele në moshën 83 vjeqare në një spital të Bajernit. Smundja e rëndë që e kishte piktore e mundi atë, por lam brapa vetës mbi 3.000 vepra arti në pikture e grafik. Lajmi për vdekjen e tij ila të pikëlluar shumë artist kosovar, që e cilësojnë si një figurë të rëndësishme jo vetëm shqiptare. Është një humbje shumë e madhe për artin e kombëtar, posaçërisht për pikturën kombëtare, por jo vetëm për pikturën kombëtare, por edhe ato rajonale dhe evropiane, në qenë se Gjelorshi për më shumë se 50 vite ka jetuar jashtë Kosovës. E ekspozitën që Molliqi e Gjokaj do të hapnin pas disa ditëve, tani do të bëj pa Picasso në Ballkanit. Kina pas një ekspozitë tash të hapet në Zvicër së bashku e imja dhe Gjeloshit, mirë po janë ndodhe që nuk mund të realizohet e ekspozitë me Gjeloshin, në ekspozitën do të realizohen pa tjetër, me qenë se veprat dhe Gjeloshit dhe të mija tjenë me galeri atje në Zvicër, mirë po ja që smundja ati dhe të eka tash e pengoj. E piktoria Zake Pelvukaj është si Luan Molliqi, tregojnë se si Gjokaj nuk e kishte harruar vendlindjen e ti. Rrugëtimi ti nuk ka qeni letë, a është ardhë prej Malsis, të fshatit Milesh, edhe naturisht që ka absorbua gjatë familisë tina shumë motive, edhe ma vo naturisht që se cili motive, se cili aktualiteti i kohës ti të familisë, është pa në punimet e ti. Pelvukaj shtoj se Gjelor Gjokaj ka qenë frymëzim i saj se si ajo e shep pikturën, dhe se këtë frymëzim do të mbaj gjithmonë, jo vetëm ajo, por edhe shumë artistë të rinjë shqiptarë.